të mos reflektojmë me zëmrim, thuash, nga ngjarjet e ditës së hënë. Mirë është që të kërkohet heqja e imunitetit të deputetëve në momentin që i vjen radha për të pyetur nga prokuroria, pra për të lënë rrugë të lirë hetimit verbal, pasi janë shkurtuar faktet materiale. A duhet prokuroria t'i arrestonte në flagrancë pasi vepra krimi të shkryer? Flagranca nuk është 2 ditë pas ose 3 ditë pas, flagranca ishte ditën që u krye krimi. A mendoni që ky veprim është një hakmarrje politike ndaj opozitës? Mendoj që nuk është një hakmarrje politike, është një veprim normal, por çdo gjë ka kohën e vet.